për disa javë ne presim arritjen e vaksinave dhe do të fillojmë vaksinimin masiv bazuar në strategjinë e imunizimit që tashmë është përgatitur. Të gjitha përgatitjet janë bërë në këtë drejtim. Informatat që mora dje nga ministrat e drejtori institutit janë shumë inkurajuese edhe për përgatitjet teknike për të bërë të mundur që të identifikojmë njerëz përmes platformës elektronike, duke ju caktuar sakt datën dhe orën kur do të vaksinohen. Dhe themi kënaqësi që ja kemi dalë më së madhe, megjithëse kemi pas resurse të kufizuara në këtë drejtim. Unë dëshiroj të falenderoj stafin shëndetësor për mobilizimin e jashtëzakonshëm që kanë pasur gjatë kësaj periudhe. Pa pushim 24 orë, tash një vit më shumë se sa një vit pa asnjë ditë pushim dhe duke u përballur çdo ditë me rrezikun e infektimit të tyre. Janë organizuar klinikat, spitalet rajonale për të vënë në funksion të menaxhimit të pandemisë, në të kohë duke munduar që të mos ngjesin prapa. Fillim masat kanë qenë shumë më restriktive, por më vonë kemi mrrëqe bashkë në këtë komitet dhe me mbështetjen e ekspertizës vendore dhe ndërkombëtare të standardizojmë këto masa dhe si që dini kemi shku të kategorizimi i komunave vitin që shkoj një qasje në menaxhimin e pandemisë që pastaj është përhapë edhe në vendet të tjera. I kemi rritë kapacitetet testuese dhe sot e theme kënaqësi që testohen mbi 3000 veta brenda ditës dhe praktikisht askush që ka nevojë të testohet nuk mbetet pa u testuar pavarësisht kostos të madhe që ka kjo. Kemi marrë shumë kritika nga oponentët tanë gjatë kësaj periudhe, në veçanti për reorganizimin e shërbimit spitalor dhe furnizimit me oksigjen nga njerëz që asnjë në jetën e tyre s'kan dhënë asnjë kontribut shoqëni përveç se kanë kritikuar.